Për muaj të tëra Mazhoranca ka lëshuar ty me emra të ndryshëm si kandidat potencial për të zëvendësuar Ardian Fullani në krye të BSHS, por emri më i përfolur që Edi Rama preferon për këtë post është një zyrtar që punon për FMN. Asi nën mëngi radhës është një shqiptar, por i naturalizuar si Amerikan prej shumë vitesh, i quajtur Niko Hopdari. Puna e tij si analist në një prej institucioneve më të njohura ndërkombëtare financiare si FMN është edhe arsyeja sepse Mazhoranca ka marrë iniciativën për ndryshimin e ligjit të Bankës së Shqipërisë dhe sidomos pikën ku saktësohet se guvernatori duhet të ketë shtetësi shqiptare. Mazhoranca kërkon të ndryshojë ligjin që t'i hapë rrugë një guvernatori që ka shtetësi të huaj, ndërkohë që ligji për Bankën e Shqipërisë në nenin 44 saktëson se antarët e Këshillit mbikëqyrës ku përfshihet edhe guvernatori duhet që të kenë shtetësi shqiptare. Nga ana tjetër, Kushtetuta e Shqipërisë nuk saktëson nëse Këshilli mbikëqyrës apo guvernatori duhet të jenë me shtetësi shqiptare apo të huaj. Në nenin 161 të Kushtetutës, përcaktohet vetëm mënyra se si zgjidhet guvernatori. Edhe pse ende nuk ka asgjë zyrtare, burime të besueshme bëjnë me dije se një nga emrat më të përfolur është Niko Hopdari, ndërkohë që presidenti Bujar Nishani pritet të propozojë një emër tjetër për guvernator në orët e ardhshme. Niko Hopdari ka punuar në Ministrinë e Financave në Shqipëri në vitin 1988 deri në vitin 1993. Kandidatura e Hopdarit vlerësohet në Shqipëri sidomos për aftësitë e tij menaxheriale. Hopdari është një ekonomist me 15 vite eksperiencë në Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe ka shërbyer në disa vende të Evropës në bazë të programeve të FMN-s dhe në Tanzani. Ndërkohë, guvernatori zgjidhet nga Kuvendi me propozim të Presidentit të Republikës për 7 vjet me të drejtë rizgjedhjeje. Për të arritur që të kenë një guvernator të huaj, Mazhoranca është e detyruar që të bëjë konkrete sa më parë nismën për ndryshimin e ligjit të BSHS ose mund të bllokojë propozimet e presidentit duke mos i kaluar në kuvend.